Përshëndetje miqë të vegjël. Ja ku takuam përsëri me këtë magazin trenash nga Thomas dhe shokët e tij. Kjo magazin trenash vjen me një Thomas ngjyrë floriri. Dhe tani është radha të hapim kutinë. Kjo duket si një rrotë treni, si që shikoni. Këtu kemi shinat e trenit. Gjithashtu numri 1, i cili është numri i trenit Thomas. Si që shikoni, kemi një Thomas në ngjyrë floriri. I cili, si që thash, ishte i përfshirë në këtë kuti. Dhe ky Thomas ngjyrë floriri është shumë i bukur. Le të numërojmë se sa Thomas dhe shokët e tij mund të fusim në këtë kuti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pra në këtë magazin trenash, ne mund të ruajmë 16 trena nga Thomas dhe shokët e tij. Për të mbushur këtë magazin trenash, ne na nevojiten qeset surprizë nga Thomas dhe Friends. Le të hapim këto qese me surpriza dhe të mbushim këtë magazin trenash. Reklama. Edhe këtu kemi Thomasin si Batman. Shumë i lezetshëm. Reklama përsëri. Dhe ky është zotri James. Reklama. Dhe ky është Paxton.
Reclamă. Kjo është Sydney. Reklama përsëri. Dhe ky është Henry. Këtu kemi qesën e fundit surprizë. Reklama. Dhe ky është zotri Tobi. Tuf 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 tuf. Dhe tani le t'i vendosim këto një nga një në këtë kuti magazin. Ne mund të përdorim shinat mbrapa kësaj kutije për trenat që të udhëtojnë dhe të ecin në për shina. Dhe kjo pra vogëlush të dashur ishte çdo gjë ne kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni në funkidscollection.com për të tjera video nga Thomas dhe shokët e tij. Deri në videon tjetër, miropafshim.